Gjykata e posaçme apelit antikorrupsion ka ndryshuar pjesërisht masat e sigurisë për mjekët të akuzuar lidhur me skandalin në spitalin onkologjik. Gjyqtari Florian Kalaja vendosi të lërë në fuqi masën e arrestit në shtëpi për mjekun Edmond Gashi. Për farmacistin Florian Marku, e ndryshoi masën nga arrest në shtëpi në detyrim për t'u paraqitur në policinë gjyqësore. Për babain e mjekut Edmond Gashi, Halil Gashin, administratori klinikës private Megis, ku adresoheshin pacientët, apeli i GKKO-s hoqi masën e detyrimit të paraqitjes. Gjithashtu masa e sigurisë detyrim paraqitje u shfuqizua edhe për ish-nën drejtoreshën e QSOT-s, Brikena Qirjazi. Ndërkohë çështja e skandalit të onkologjikut do të shkojë për interpretim edhe në gjykatën e lartë. Gjyqtari Kalaja vendosi parashtrimin e mungesës së kompetencës lëndore të GKKO-s sa i përket procedimit penal me objekt administrimin e burimit të kobaltit me persona nën hetim, ish-nën drejtoreshën e QSOT-s Brikena Qirjazi dhe ish-specialisten Drilona Kishta.